Përmendë një moment, kuptohen sjelljet tona. Tani duke kuptuar sjelljet, kupton edhe se ç'a password do vër ky person pak më shumë. Sa të rrezikuar jemi për t'u hakeruar këtë pjesë? Për t'u hakeruar. Tani Google-i ka arritur quantum computers që një kod me nëse deri dje do duheshin 1 milion vjet për ta shkoduar, i duhen vetëm 3 minuta. Kështu që këto janë gjëra tani lëra fëmijësh, diçka është e bëshme. Por që inshallah nuk e bëjë njëri unë për nesër. Por ne ne jemi, ça jemi ne tani. Sa mure ne mund t'i vëmë, sa barriera. Ne vetëm mur që mund të vëmë është lëvizim në dark web, mos kemi social media. Ne në komunitet në IT-s kemi të kemi grupa që nuk ka social media fare. Ma si pak të dhe njërë të levizim në dark web? Do më thënë, një, mos kemi social media. Do më thënë, qëfëse do privatësi. Jo, jo, unë i kam social media të edhe për qef normalisht. Por që qëfëse një njëri është manjak pas privatësis vetë, unë njëfë shumë të rinë në komunitetin IT-s, që nuk kanë asë social media, nuk përdojnë asë WhatsApp-in fare. Pas Telegram nuk përdojnë, përdojnë vetëm sinjalin, se nga që ka open source kodin e timerat dhe e din që ku të shkojnë dhëna të ruaj në timerat. Në qofë se do t'i shkruash, do t'i njësësh e-mail, edhe ose t'i marrë telefon, edhe e-mailet vetëm në disa kompani specifike që përdojnë, edhe kaqë, në qofë se do privatësi. Totale. Pastaj, në qofë se nuk do privatësi, në më dhënë, Të pjesën do të apresim të pjesën, do të temi how, si të bëjë, të dilin i ashtë. Nuk besoj se do ketë njëri që eksiston, vetëm në njëri që është komplet në të tjera parametre. Ka dhe ne i kemi në komunitet, do më të në që se duhet me shkrujt, duhet me shkrujt dhe më sinjali ose të shkrujt një e-mail.